De hoje é de medir. Do que se é de consensos. Kryetari i parë i parlamentit shqiptar. Po ti nuk mund ta dish se si është zgjedhë, sepse s'ke qenë aty. Nuk e din as kryetari yt, që mundoheni të veshni merita, sepse pas keni zgjedhë një kryetar shqiptar, sepse as Alia Meti nuk ka qenë aty. Dhe nuk është zgjedhë me konsensus, por është zgjedhë me sakrificë. Ato të cilët